Pinjakët, në mes të skenës e kemi një sfidë për ju, të personalizuar. Hajde Romeo. Do të kemo ndër. Dini nga duash. Nuk do rrahim që vini me kaq shumë për test. Tani, si e shihni ky objekt në mes të skenës? Është një dritare. Është një dritare që nuk do shihni me njëri tjetrin, po e shoh pak të zorshme, më mirë të rrini këtu ju. Çfarë? Okej, okay, po është pak të zhoshme, kështu si janë vendosur karrigët. Unë them që duhet vendosen andej. Tani si funksionon, t'ju shpjegoj. Tani un kam binjake dy mbesat e mia, Klevin dhe Kletin që po i përshëndes sonte, se si kanë përshëndet ku. Dhe e di se si funksionojnë dy binjake. Ju dua shumë shpirta. E di që kur jeni bashkë bëhet rrëmuje pa parë. Kur jeni veçmas jeni pak më të qetë. Është vërtet kjo? Jemi më të qetë, po kemi mendjen si takohemi dhe ta bëjmë prava të rrëmujën, e kupton? Super. Tani ju do filloni një program të ri tek Binjakët? Binjakët. Do bëni namin atje? Tani namin thonë të gjithë. Namin thonë, do jetë ndryshe, do bëjmë namin, po mendojmë se do jetë një show shumë inovativ që do të ketë skeqe, të ftuar. Okej, do pyesim pak. Nuk do jetë kaq i mirë, po do jetë pak më shumë. Jo, kaq i mirë që nuk do jetë. Po, po, do të thonë sepse është turp që them do jetë më i mirë, edhe nuk më vjen keq tani. Të shtunën brenda do e keni më? Jo. Ë mirë, tash. Si mund të dilet ti para? Tash kanë ftuar konkurrentët e emision. Po ja, nuk të dilet ti para. Nuk të dilet. Nuk bën ato gabime ti. Shkop sa më mbaj. Ju faleminderit. Që nuk e vjen në dyshim. Tani, i lëm çokat. Do luajmë? Fillojmë nga... Si funksionon? Do shohim a keni telepati me njëri tjetrin. Sa kemi? Telepati. Telepati? Telepati. Do vendosim tre objekte këtej, tre objekte andej. Unë do them 3-2-1 dhe ju duhet të ngrini një objekt. Nëse është i njëjti objekt që pa e parë njëri tjetrin e keni zjedhur, fitoni 10 pikë. Të dyja palët? Të dyja palët. Në rast të kundërt keni një mundësi tjetër për të marrë pikët me anë të një pyetje që është pashtu e njëjtë. Dhe ju a bën kapitenët kundërshtar. Jemi të qartë, sa bukur shoh dy njerëz njësoj. Këto kanë qenë njësoj. Sa që faleminderit, jemi shumë të lumtur. Kemi 4 raunde, kemi 40 pikë. Okej. Okej. Është e rëndësishme ti fitojnë, është e rëndësishme ti fitojnë topikët? Po, shumë. Po Flori, na thuaj pak. Flor. Bravo. Romeo këtej, Donald andej. Tu apo kështu? Jo, andej se e shoh që këtej do e shihni njëri tjetrin. Si mund t'i ngrëm karriget vetë në top njërë? Ej, hape me... Do si një objekte të para? Hape me ko të lirë të timen. Eja një goca, më si një objekte të para? Flori, Rezi, e janë edhe ju po ashtu? Objekte janë një patëll i gjanë, një bananke, dhe një kivke. Edhe një kivi. Një kivke. Kivke. Edhe banane zëma. Asë një koment me njëri tjetërin. Po qa, për këto objektet, ku që ka përzjedhë? Qa filmi shikoni kur mbaronë, shikon ku shluan, apo? Filmi të qa përbane, hajde. Hajde, filmi që ka përzjedhë. Shkoni atje, shkoni, me nëzoni ka shkoni. Kësiste për ullërim, apo s'ka që? Êshtë taj filmi. Atere, e më prazorio, këtë të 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 Aldo, gati më prej, mos fisti, s'ka kohë dhe që. Aldo, Donald, po. Po, nuk ka që kohë dhe. S'ka që a gati. Gati, 3, 2, 1. Ja, u dojtë. Tani s'keni, tani nuk keni më shkohë, të keni me dutërim pyetjen. Pa i, pa i e ka mendit e ajo rëmullat në tje pasit e patrizani, së të bejmë të shumë. Po, është. A tjene pyetja radhëse. Unë atë me e bërë, apo që kësë shumë i të sekët. Me qësë e zionë dhe këto objekit, pyrtja është, me qësë e umbe, sa vjeç ka qenë Donaldi për herën e ti të parë? 14. Po, edhe qa fituat, qa fituat, ju? Një patrizhan. Po, Romeo, për herën e ti të parë? Kanë herët e parë, apo? Sa vjeç ka qenë? Po, një vjeç, hera parë që më... Se di, në një vjeç më duket, me 6 mujorë, shalë vjeç. Objektet e treta? Morën dhe përgjigje. Po zemra, vazhdoj të dyshoj se qa filma shikoni ju kërë. Kemi sytjen ka të kuqe, sytjen ka blu dhe sytjen ka të bardha. Atëre kemi të bardha, kemi blu dhe të kuqe. Po duhet jenë filma me metrash të shkurtër që janë ka ishte vogla, du me të zesh. Aqan, 5 minuqe, 7 minuqe varë. Ishte amuri francis. Përgjësi aqan nga 7 minuta. Okej, 3-2-1, Flori. Po Flori, ti ka përse njërë zemra, ta shkoj qa numri janë. Po, duke në to, s'ka në duke. Atëre, gati, kapur, 3, 2, 1. Darë më zemë. Ka zhjetë, që ka zhjetë? A, bravo! Jo, jo, jo. A i skuadrën e vetë të tënde? Ljune, djafta! Bravo! Bravo! Kanim duke qënë se
duke qenë se Donaldi kapi 2 dhe me 2 mendje mbajti Blun që kapi. Po pyetjet do t'i bëni ju. Unë kam në jetë kam idetë të qarta kështu. Me cilën nga vajzat VIP është ngacmuar për herë të parë Romeo? Na thuaj emrin ose do humbasë shpikën. E kanë dhënë mendi Luana sot, do humbasë në me të parë me Jonitën. VIP. Po pra Jonitën. Është ngacmuar për herë të parë. Po pra. Po. Është ndërsu. Me cilën nga vajzat VIP është ngacmuar për herë të parë Donaldi? Ose thoje ose ngacmoje Donaldin bësh ndoash. Me Tina Turner. Me borën. Haj. Duhet. Romeo, ke të drejt. Nuk e di çfarë shohin këta njerëz pas emisionit. Zemra. Nuk arrin të shikojnë. Ta shikojnë pas emisionit një sekond. Jemi ke filmin. Mopi dikun një. Pinokun 2 edhe Fantocin 3. Me sa duke shikojnë dhe film afrikan. Po shikojnë dojnë film shqiptar për shumë të soli e këto qangë. Por e kjo është një film se si... është film horror po i butë, është Sallëmi ka sy. E pa, mimi për sy, për sy e për faqë. Për sy e faqë, oke. Tani, gati quna? Gati të zi. 3, 2, 1. Qusën tek. Këtë kapë është dhumë të kërë që... Vërgishtë, s'ka që. Vërgishtë, nëse kapë që atë. Donald Jepi, se Romeo e ngriti. Romeo e kapë, kapë edhe ti shpetë e shpetë, teke tek, teke tek. Një atë kapë në të këtu, të mesit. E, po si ka mundësi, më prakë. Bravo! Si ka mundësi, më, si ka mundësi. Si ka mundësi, më tregoni ju mua si ka mundësi, da. E mirë se, dy heri ishtë njësoj, jo nuk kam, ose kam frikë që të sili gjërat njëra është... Në kokeci e të më. Nuk kam, më. Pona, bravo, falë gjeshtë. Okej, sa pike e mbedur? Me si se jemi diku barazim. Jemi barazim, jemi barazim. Se si ke mëndjen të pikët, ku e ke mëndjen? Me gjithë gjëra këtu për para? Rezi! Pa, shimë, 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 sh